Умирал 100 дней, мне спасибо. Ai în alai? Și o vreun tot ce e cam pe-n gând. Ai nu scoți atât, vezi de lucea ne-i fost. Pjesë marrës të nderuar. Komandanti i Qendrës Stërvitjes Bazë të Komandës Doktrinës dhe Stërvitjes të Forcës Sigurisë të Kosovës, Major Sejdi Ahmeti, do të raportoj për gatishmërinë e regrutve për ceremoninë e betimit para Komandantit të Forcës Sigurisë të Kosovës, General Lejtnant Bashkim Jashari. Regrut të shonë, deriva të! Deriva!
Ju lutem ulu. I nderuari kryetari i Kuvendit Republikës Kosovës, zoti Glau Korniusa. Zëvendës kryeministri i Kosovës, zoti Besnik Bislimi. I nderuari ministri i Mbrojtjes, zoti Armand Mejaj. Komandanti i Forcës Sigurisë Kosovës, general lejtnant Bashkim Jashari. General Brigade Ilir Xhebexhaj nga Republika e Shqipërisë. Të nderuar atashe, diplomat. Të nderuar general të Forcës Sigurisë Kosovës, oficere në oficer të FZK-s, të këforit, të naltit, të nderuar familjar të regrutve, pjesëmarrës të nderuar të dashur regrut. Ju uroj mirë se ardhjen tuaj në ceremoninë e betimit të gjeneratës së tretë të stërvitjes ushtarake bazë për vitin 2022. Kjo stërvitje ushtarake ka filluar me 12 shtator dhe përfundon sot me dhënjen e betimit regrutve. Të planifikuar për të vijuar stërvitjen ishin 333 regrut, ndërsa të rreshtuar paranesh sot 311 të cilët arritën me sukses të përfundojnë stërvitjen dhe sot do të betohen për shërbim në Forcën e Sigurisë Kosovës. Të nderuar pjesëmarrës, nderuar pjesëmarrës, pa humbur kohë, më lejoni që të ftoj për të marrë fjalën zëvendës komandantin e komandës së doktrinës dhe stërvitjes, kolonel Mehmet Ladrovci. Nderuari kryetari i Kuvendit Republikës Kosovës, zoti Konjoca. Nderuari zëvendës kryeministri i Kosovës, zoti Bislimi. Nderuari ministri i Mbrojtjes, zoti Mejaj. Nderuari komandanti i Forcës Sigurisë Kosovës, gjeneral lejtnant Jashari. Të nderuar përfaqësues të ndërtuar dhe partnerët tan. Të nderuar përfaqësues të shoqata të dalë nga lufta. Të nderuar rekrut, ushtar, nën-oficer dhe oficer të ushtrisë tonë. Të nderuar të respektuar familjarë të regroteve, të nderuar të praneshëm. Kam dërën që sërë para jush në emër të ushtarëve në oficerë dhe oficerët të komandës e doktrinës dhe stërvitjes, në të këtë ceremoni të certifikimit dhe betimit të drejtohëm 311 regroteve, të cilët me sukses arritën të përfundojnë trajnimin bazik dhe tanime janë të rreshtuar këtu praneshë në pritje për të morë edhe zyrtarisht statusin ushtari Kosovës. Sot për Kosovën është një ditë e veçantë dhe ditë krenarie. Forca e Sigurisë së Kosovës, si faktori rëndësishëm për ruajtjen e sigurisë, po rritet çdo ditë më shumë dhe kjo fal për kushtimet, punës së padashme dhe mbështetjes së vazhdueshme të partnerëve tanë strategjik, në veçantisht dhe të Bashkuarat e Amerikës. Mos të harrojmë se themelët e Forcës së Sigurisë së Kosovës janë themelët e forta të vënë mbi sakrificat e shumë breza, mbi gjakun e dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, në krye me komandantin legjendar Adem Jashari. Lavdia dhe heroizmi i të cilët e trasoi rrugën tonë dhe shtetit të Kosovës drejt lirisë dhe pavarësisë, duke na mësuar që ne sot të mbajmë këto uniforma dhe të krenohemi me to. Pra, e gjithë kjo formë të një kaluare të lavdeshme, sa sfiduese, as krenore, si dhe një rezistencë të jashtëzakonshme. Pra nda, jo vetëm të kujtojmë rezistencën dhe sakrificën e tyre, por të nderojmë atë me shërbimin tonë dhe erdhejëm duke jetuar me vlerat për të cilat ata luftuan. Të nderuar rekrut, për të rreshtuar sot këtë dhe për të bërë pjesëtar i Forcës Sigurisë së Kosovës, nuk ishte rrugë lehtë, por këtë e betë të mundur falë punës dhe angazhimit tuaj duke kaluar sfida nga më të ndryshmet gjatë 9 javëve në trajnimin bazik.
trajnim i cili realizohet në tre faza dhe që përfshin aktivitete nga më të ndryshme, si familiarizimi me jetën ushtarake, disiplina, zimet e hershme, njohurit dhe ligjet rregullore të fizikës, testime fizike, përdorimi të armës, taktika luftarake, navigim ditën natën, rregullore rreshtore, ushtrime pushore e më rëndësishmja, mësime në vlera ushtarake, mësime këto që do të ndjekin për gjatë gjithë karrierës tuaj ushtarake. Prandaj, njohurit dhe aftësitë e fituar në këtë trajnim ju kanë pajisur me bazën e nevojshme teorike e praktike dhe të cilat në të armën e afër do t'ju shërbejnë për kryen me sukses të detyrave në përbërje të ekipit dhe skuadrës, në operacione luftarake dhe ato përqëruitse. Për këtë, shprej besimin se ju do të vazhdoni të esni në rrugën e nisur dhe do të jeni garantues të palekundur të sigurisë dhe mbrojtjes së vendit tonë. Vojtja e ceremonisë së betimit në këtë kazerë, e cila mban emrin e prisit tonë, deri te kombit tonë, komandanti legjendar Dëmjashori e bën më madhështore dhe më të veçantë këtë ceremoni betimit. E ky betim do të jetë zotimi juaj për të qëndruar besnik atë dhe detyrës dhe ligje. Në vazhdim, dëshërojmë të falenderojmë instruktorët e stërvitjes, që falë punës tyre, këta djemë dhe vojzat që sot po certifikohen, përështuar në krajnë njësive të Forcës Sigurisë e Kosovës, është merit e punës tuaj. Po ashtu shprejme një intimin dhe i komendantit që qëndra stërvitjes bazike dhe stafit e ti, të cilja të reguan profesionalizm të lartë në kryet e detyre duke trajnuar edhe gjeneratën e 3.22 e që në total gjatë këti viti arriti të certifikaj 819 regrët. Në falendrim të vençanë familjarët të rëgrëtve, të cilët edhe njëherë dëshmuan dhe treguan se Kosova ka djemë dhe vojzat të cilat janë të gatshëm të shërbin atlejat në çdo kohë. Në falenderoj dhe uroj gjithë të mirë për të djemë e vojzat të mrekullueshme. I nderuari Ministri Zotri Armand Mehaj, i nderuari Komandanti Forcës Sigurisë së Kosovës, General Lejtnant Bashkimjashori, ju falenderoj në emër të Komandës së Doktrinës dhe Stërvitjes për mbështetjen dhe përkrojen e përmbushjen e këtij misioni fisnik. Gjithashtu falenderoj edhe komandantët e komandave, të cilët me instruktorët e dalluar ndihmuan në realizimin e plan programit të stërvitjes ushtarake BOZ. Krejt në fund, edhe njëherë dëshiroj të theksoj se Komanda Doktrinës dhe Stërvitjes ju siguron se në BOZ të misionit dhe tyra që ka dhe të vazhdoj dhe herë të mbojë përgjegjësi për edukimin, arsimimin dhe stërvitin e pestarët të Forcës Sigurisë së Kosovës, duke përgatitur kuadra profesionale në post të kriterëve dhe standardet të kërkuara. Ndërsa, ju rekrut të nderuar, urime për misionin tuaj në mbrojtje të ardhjes në shërbim të vendit së bashku ndalshim paqebarë. Faleminderit. Faleminderit kolonel Ladrovci dhe në vazhdim ftoj ministrin e mbrojtjes zotin Armand Mehaj që të marr fjalë. I nderuar kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, zotëri Klau Konjufsa, i nderuar zëvendës kryeministri Besnik Beslimi, të nderuar deputet, i nderuar komandant i Forcës Sigurisë Kosovës, gjeneral Bashkim Jashari, të nderuar komandant i KDSS, kolonel Ladrovci, i nderuar drejtori i Naltit, gjeneral Hopper, të nderuar koleg bilateral, partner, atashe, oficer, nën-oficer dhe ushtarak, të ndëruar përfaqësues të shoqatave dalur nga lufta, të ndëruar familjarë të rekrutëve, të ndëruar rekrut të Forcës Sigurisë Kosovës. Jemi bashkë sot këtu për të shërnuar suksesin tuaj dhe të treguar për gjatë 9 javëve të trajnimit bazik. Grupi juaj sot është
shumë i veçantë, sepse jeni grupi më i madh që është certifikuar ndonjëherë në ushtrinë tonë. Megjithëse tram 301 më ushtarë të ri, që në total arrinë 1230 ushtarë brenda 19 muaj punë, sot kur po mbyllim këtë sukses të procesit të rekrutimit, njoftoj që me konkursin e radhës për pranimin e mbi 600 ushtarëve të ri do të hapim me datën 28 nëntor. Kjo është e nevojshme, kjo është e domosdoshme për të zhvilluar me tutje ushtrinë tonë dhe për të forcuar kapacitetet tonë për mbrojtjet e vendit. Certifikimi juaj po ndodhi në datë veçantë. Datën 19 nëntor të vitit 1918 është data kur u nënshkrua marrëveshja paqes që bëri të heshtin armë të luftës së parë botërore. Por kjo datë na kujton që qëllimi juaj dhe qëllimi ynë gjithnjë do të jetë garantim i paqes në vend dhe me gjerë, krap për krap me partnerët tanë, sepse më shumë si çdo herë tjetër, vendi jonë, rajoni dhe bota ka nevojë për paqe. Kjo është rruga jonë, kjo është e vetmja rrugë. Garantimi i paqes kërkon përgatitje të lartë, ngritje të kapacitetit operacionale dhe profesionale. Në këtë drejtim jam e dekuponuar për çdo ditë. Të dashur ushtar, nuk mund të ecim përpara nëse nuk nderojmë të kaluarën. Historia jona ka bërë këtë që jemi sot. Pra dhe derdhim djers, pra dhe derdhim lot, pra dhe derdhim gjak. A dhe është pasuria jo ma e modë, për te jetojmë dhe për te vdesim. Ushtarë të dashur, gjatë shërbimi tuaj brenda dhe jashtë vendit, esni gjithmonë me kokën lartë. Sepse ushtria jo nuk ka luftuar kur për të pushtuar territorit të huaj, po gjithmonë ka mbrojtën me shpirt vendin e vetë. Dijeni mirë që në vena tuaj keni ADN në ushtrinë shlimtarë të Kosovës. Keni ADN në komandantin legjendar Demjashari. Ushtria Demjasharit nuk dërzohet, nuk kthehet mrapa, është e pathyeshme dhe pa mposhtur. Jemi të qëndrueshëm dhe vizionar si Adem Demaci. Dhe trima si Adem Jashari. Dy ademat na udhëheqin neve. Njëri në aspektin politik, tjetëri në aspektin ushtarak. Të dy bashku do të jenë prirë si tanë të përjetëshëm. Mos haroni kur që më rëndësishme është të shërbeni popullit dhe popullin ta keni me veti. Për deri sa jeni në rrugën e dëshmorve, në rrugën e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, populli është me ju dhe ju jeni me popullin. Fëmijët që mbeten pa prind, gratë që na vranë, si mbeten pa burra dhe nenat që mbeten pa vajza djemtë e tyre, dihen të sigurt kur shohin uniformën tuaj. Të kujdesen për ta kemi amanet nga dëshmorët, ne i dërgojmë amanetet në vend, ne mbetin baj premtime se kemi besin. Të ndërruar ushtar, rrugtimi ynë do të ishte pa mundur pa aliatët tanë. Poplu ynë thot, shtëpia jonë është e mikut dhe zotit. Prandaj bashkëpunimi dhe mirënjohje për partnerët tanë duhet të kemi gjithmonë në rendin e parë. Bashkëpunimi dhe koordinimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me shtetet tjera të NATO-s, është jetësor për ne. Pa ndihmën e përkrahjen e tyre, nuk do të dilnim dot. Antarësimin e NATO dhe në mekanizma të tjera ndërkombëtare është çnimi ynë i përbashkët. Ne do të përmbushim çdo detyrë dhe obligim që të jemi pjesë e familjes së madhe. Për së fundi, dua të përshëndes të gjithë prindërit që jeni sot këtu. Të jeni krenar me vajzat dhe djemët e tuaj. Këta do të dalin sot Kosovës në prift të marra së bashku. Urime!
Faleminderit i nderuar ministër Mehaj dhe në vazhdim kam nderin që të ftoj për të marrë fjalën kryeparlamentarin e Kuvendit Republikës Kosovës, zotin Glauko Njufca. I nderuari General Letnan Bashkim Jashari, i nderuari Zanës Kryeministër Bislimi e Ministër Mehaj, i nderuari General Hopper, të dashur deputet, të dashur General Oficer, nën oficer e ushtar të FCK-s, jam i gëzuar që jemi mbledhur në kazermën e ushtrisë sonë, e cila me shumë krenari e mban emrin e herojt ton Adem Jashari. Sot po përmbyllet kjo fazë rëndësishme e rekrutimit përmes certifikimit të 311 ushtarëve të rinj të FSK-s. Gjithsej 840 ushtarë të rinj ju bashkuan ushtrisë sonë vetëm në këtë proces. Kurse nëse nisemi nga viti i kaluar, 1230 ushtar e morën këtë detyrë të shenjt e të lavdishme. Ushtria jonë po rritet e po forcohet në Kosovën tonë sovrane dhe demokratike. Ushtria është e shtetit, e shteti është i popullit. Por për të lindur ky shtet, u desht shumë mund, sakrifica dhe përpjekje. Kjo përpjekje kulmoj me luftën e drejt të UÇK-s për mbrojtjen e vendit ton, çlirimin e Adheut dhe largimin e okupatorit sërb. Liria jonë e shenjt i ka rënjët në këtë luftë të lavdishme. Shteti ynë është i barabart për të gjithë qytetarët tonë, pa dallim etnie, gjinie, feje, apo të përkatësive të tjera. Dhe kjo është një vlerë që u arrit me vështirësi dhe me mençuri. Por për të mbrojtur lirinë e shtetit tonë, e kemi FSK-n, e cila po ndërtohet sipas principeve të një ushtrie moderne dhe demokratike. Ne jemi plotësisht të vetëdijshëm si popull, se gjithçka që arritëm e bëm së bashku me miqtë tonë të çmuar, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtete tjera të botës demokratike, evropiane dhe perëndimore. Prandaj, orientimi ynë është i qartë. Ne duam të jemi pjesë e aleancës ushtarake të Atlantikut të Veriut, aleancës më të fuqishme të botës e cila i përfshin shtetet demokratike. 23 vite më parë ishte pikërisht NATO-ja e cila me bombardimet e saj e ndali gjenocidin e Serbisë mbi popullin tonë. Ne nuk jemi shtet që kemi pretendime territoriale. Ne jemi Republikë Demokratike. Por ne ndihemi të kërcnuar nga pretendimet e Serbisë mbi shtetin tonë. Zonja dhe zotrinj, paqja në botë sot po rrezikohet seriozisht nga agresioni i paprovokuar ushtarak i Federatës Ruse mbi Ukrainën. Ne jemi rreshtuar fuqishëm dhe pas një dilemë për krah Ukrainës dhe luftës së saj të drejtë kundër okupimit rus.
nuk mund të ketë paqe dhe stabilitet të qëndrushëm në tokën evropiane, pa hequr dorë Rusia nga Ukraina dhe pa hequr dorë Serbia nga Kosova. Ushtarë të dashur, urime që keni vendosur ta merrni mbi supet tuaja të fuqishme, detyrën fisnike të mbrojtjes së Arbërit. Faleminderit. Faleminderit, kryetari i kuvendit, zoti Konjufca. Të nderuar të pranishëm, tani do të lexojmë emrat e regrutve dhe të instruktorve më të dalluar për të cilët zëvendës komandanti i komandës dhe doktrinës dhe stërvitjes, kolonel Ladrovci, ndan lëvdata. Për përkushtim dhe performancën e treguar si regrut më të dalluar gjatë stërvitjes ushtarake pazë, Regrut Arlind Haxhiu, Regrut Gilsere Dervisholli, Regrut Endi Nuhiu, Regrut Shqipron Daka, Regrut Besnik Cimili, Regrut Halit Çengaj, Regrut Fitip Alia, Regrut Arbian Tigani. Për performancën më të mirë fizike, Regrut Fitim Avdyli, Regrut Arlim Prushi, Regrut Arjon Aruqi. Për përkushtim dhe performans të treguar si instruktor më të daluar gjatë stërvitjes ushtarake bazë, Reshter Master Arben Hetemi, Reshter Bujar Prekadini, Reshter Shpejtim Gashi, Tetar Kastriot Ilazi, dhe tetar Edmond Hyseni. Urime të gjithëve. Të dashur musafir, ju lutem të ngriteni në këmbë që të përcjellim aktin më solemn të ceremonisë dhënjen e betimit për shërbim në forcën e sigurisë Kosovës. Gati për betim! Betoam solemnisht! Betoam solemnisht! Se do të jemi përkushtuar! Se do të jemi përkushtuar! Dhe do t'i qëndroj plotësisht besnik Republikës së Kosovës. Dhe do t'i qëndroj plotësisht besnik Republikës së Kosovës. Se do t'i bindem urdhave. Se do t'i bindem urdhave. Të presidentit të Republikës së Kosovës. Të presidentit të Republikës së Kosovës. Dhe e prorëve të mi në pajtim me ligjin. Dhe e prorëve të mi në pajtim me ligjin. Dhe se do t'i kryej detyrat e mia. Dhe se do t'i kryej detyrat e mia. Me zel, nder dhe dinitet. Me zel, nder dhe dinitet. Betohem solemnisht. Betohem solemnisht. Se do të zbatoj kushtetutën e Republikës së Kosovës. Se do të zbatoj kushtetutën e Republikës së Kosovës. Do t'i shërbej popullit dhe atëve optim. Do t'i shërbej popullit dhe atëve optim. Dhe për mbrojtjen e tyre nuk do të kursej as jetën time. Dhe për mbrojtjen e tyre nuk do të kursej as jetën time. Betohem. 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 Të nderuar pranishëm, ju lutem që ndroni në vendet tuaja. Të nderuar musafir, me dhënien e betimit të regrutve përfundon edhe ceremonia. I ftoj musafirët e nderuar që të bëjnë një foto të përbashkët me regrutët. Ju lutem vetëm musafirët e ftuar. Vetëm
Të ndëruar pjesëmarrës, pas përfundimit të ceremonisë dhe fotografisë së përbashkët, familjarët do të përshëndeten me regrut. Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj. Regrut të ndëruar, urime në detyrën e juaj fizike në mbrojtje të atëherë.